Në zonë e Kodrevilës, në përfundim të fazës e parë të fushatës së pëlzimeve, është organizuar një aksion me pjesëmarrjen e nxënësve të gjimnazit Gjergj Kastrioti. Sipas prefektit të qarkut të Durrësit Roland Nasta, në këtë sezon janë mbjell 2672 pemë të llojeve të ndryshme, për shtatur sipas tipologjisë së tokës dhe rajonit. Me këtë pëlzim të Kodrevilës, përfundon njëkohësisht faza e parë e gjelbërimit. Në bashkëpunim me bashkinë dhe shkollën Gjergj Kastrioti, kemi bashkëpunuar për mbjelljen e disa pemve në kodrën e vilës. Janë rreth 70 pem dhe rreth 100 fidan. Në kuadër të nismës si ka marrë qeveria për mbjedhjet, në aksion e mbjedhje, ne si qark kemi marrë rreth 2672 pem për të mbjedhur në fazën e parë. Dhe sot përfundojmë fazën e parë të mbjedhjes. Dhe këto pem janë mbjedhur në mbikalimin e Shkozetit, në mbikalimin e Prepave, në shëtitoren Taulantja, në gjimnazin Beqir Çela të Shkozetit. Aktualisht sot po punohet për mbjedhjen e tyre, janë rreth 100 fidan në këtë oborët, në oborët e shkollave dhe në Universitetin Aleksandër Mojsiu. Pra rreth 2672 bim dhe pem në të gjithë qarkun e Durrësit. Ky aksion për fazën e dytë do shtrihet deri në fund të muajit maj.